Si një natë e vërtet feste, erdhi edhe kësaj herë koncerti organizuar nga teatri Migjeni Prandverë me Kangë, teksa ky vit ngjiti në sken këngëtar të përvojës me të rinj të talentuar që kënduan disa prej këngëve më të bukura ndër vitet të muzikës së lehtë shqiptare dhe asaj botërore. Ndryshe nga një vit më parë, Prandverë me Kangë e këtij viti u fokusua më shumë tek duetet, duke ndërthurur zërat dhe artistët në mënyrë harmonike mes tyre. Drejtuesja e teatrit Migjeni Rita Gjeka vlerëson këtë natë festive dhe thotë se Prandverë me Kangë do të vijë edhe në sheshin përpara tempullit të kulturës në Shkodër. Unë kam shumë qejf që të bëhet para te dera e teatrit, ku është bërë mitingu i thoqëm, kam shumë qef me batu, sepse zdia e keni pasë, çfarë pamje të mrekullueshme, ashtu marë teatri për jashtë. Dhe unë du që ta festoj pra këtë rregullim të teatrit nga jashtë me këtë koncert. Përmjeshtrin dhe njëkohësisht drejtorin artistik Ili Erzoga, ky koncert mbartë edhe një mesazh për publikun dhe artistët që është ruajtja muzikës së mirë. Është një vlerë e pamohueshme, edhe vlerë si thosh që duhet vazhdojnë tjetë e performimi live, qoftë nga këngëtar, qoftë nga orkestra, aq më tepër një gërshetim orkestra dhe këngëtar live. E përfshirë nga emocionet pozitive, shfaqet edhe aktoria dhe njëkohësisht moderatorja e koncertit Raimonda Marku, që shpreh vlerësimin e saj për artistët pjesëmarrës. Sonte kishte shumë emocione, emocione shumë të bukura, një koncert mjaft i bukur, spektatori e pëlqeu jashtë mase, u kënaq, ishte e pa diskutueshme kjo që do të ndodhte, nga që pjesëmarrësit këngëtar ishin të gjithë mrekullueshëm, njëri më i mirë se tjetri. Koncerti Prandverë me Kangë prej vitesh është kthyer në traditë në Shkodër, duke ndikuar në ruajtjen e shpirtit dhe identitetit kulturor përmes këngëve që kanë lënë gjurmë tek publiku.